Kryeministri hungarez Viktor Orban ka mohuar informacione se është takuar me ish kryeministri Nikola Gruevski, i cili javën e kaluar njoftoi se kishte fituar të drejtën azilit politik në Budapest, pas ratisjes së tij për shkak të dënimit me burg prej 2 vjetësh për Mercedesin luksos. Orban duke u përgjigjur në pyetjen e opozitës në kuvend, nëse është takuar me Gruevskin, tha se nuk ka kohë të marrë frymë lëre më të takohet me Gruevskin. Kryeministri hungarez është falendërues ndaj Gruevskit për mbylljen e rrugës së emigrantëve dhe shtoi se ish kryeministri i Maqedonisë ka qenë i përndjekur në nivel ndërkombëtar nga Sorosi. Orban situatën aktuale në Maqedoni e cilësoi si vend ku ndodhin lojra politike, ndërsa në të është i përzier edhe sundimi i së drejtës. Ndryshe së fundmi Gruevski nëpërmjet një letre të gjatë shpjegoi se si ka arritur të fitojë azil nga autoritetet hungareze. Më 13 nëntor Gruevski u paraqit në rrjetin social Facebook se ka lëshuar Maqedoninë për shkak të kërcënimeve dhe ka kërkuar azil politik në Hungari. Njoftimi Gruevskit erdhi pasi që Ministria për Punë të Brendshme lëshoi fletë arrest. Shkuarja e Gruevskit në Budapest ka ardhur pas njoftimit të gjykatës në Maqedoni, që i njëjti të paraqitet në burgun e Zhuto Rizares për ta vuajtur dënimin me burg prej 2 vjetësh në rastin tank të prokurorisë speciale publike për furnizimin e Mercedesit në vlerë prej rreth 600.000 euro. Gruevski, edhe pse s'ka pasur pasaport, ai në Hungari ka arritur nga Shqipëria, ku me ndihmën e diplomatëve hungarez ka kaluar në Maltëzi, Serbi dhe në fund në shtetin me të cilën udhëheq konservatori dhe miku i tij Viktor Orban.